6 janari shënon ditën e ujit të bekuar për besimtarët ortodoks. Ceremonia e kësaj dite të shenjtë filloi me mbajtjen e meshës tek Katedrala Ngjëllja e Krishtit dhe me bekimin e ujit. Më pas mitropoliti i Korçës, hiresia e tij Zot Joani, me kryqin në dorë dhe tingujt e kambanave, shoqëruar nga të gjithë klerikët e mitropolisë së Korçës, përshkroi rrugën drejt çadërvanit në lulishtin Vangjush Mio, nga ku bëri hedhjen e kryqit në ujë. Edhe pse temperaturat kanë qenë të ulta, të rinjt nuk kanë nguruar të hidhen ujin e shatërvanit për të kapur kryqin, simbolin e kësaj dite të shenjtë. Kryqi u gjet nga 25 vjeçari Ronaldo Kovaci, i cili tregon se nuk e ka herën e parë që garon dhe kap kryqin. Jam hedhur gjithmonë pas era e dytë çeze. Shumë i lumtur që e kapa kryqin dhe gëzuar të gjithë besimtarve. Pjesë e ritualit të ditës së ujit të bekuar janë bërë qindra besimtar ortodoks, të cilët kanë përcjellë edhe urimet e tyre në këtë ditë të bekuar. I uroj gjithë shqiptarët gëzuar, një vit të mbar, një ditë të mbar, shëndet dhe mbarësi. Po gëzuar edhe populli ta ndjejë mirësinë që ka në shpirtin. Është dita e kryqit. Edhe njerëzit të përpiqen të urojnë njëri tjetrin, të duhen, të shtojë dashuria. Edhe ti jenë mirë me shëndet. Ujit e bekuar, festojnë në sote. Shëndet e lumturi. Dite mire e mbarë, na përndia shëndet, nda shuri e gjithë të mirët. Për besimtarët e krishterë, dita e 6 janarit simbolizon jo vetëm ditën e pagëzimit të Jezu Krishtit, por edhe pastrimin e të gjitha ujrave të ndotur në mbar botën, duke lajmëruar faljen e mëkateve dhe mëshirën e Perëndis. Pas hedhjes së kryqit, besimtarët ortodoks mbushën shishet me ujin e bekuar në shenjë mbarësie për familjet e tyre.